Presidenti i Lirmeta, Pritikët të Intit dhe zhvilloi një takim me delegacionin e Komitetit Hebreo-Amerikan me qendër në New York të kryesuar nga drejtori i tij ekzekutiv David Harris. Presidenti Meta njohë delegacionin e zyrtar me situatën aktuale në Shqipëri, krizën e rëndë kushtetuese dhe institucionale që ka përfshirë vendin, si edhe me propozimin e tij si për zgjidhjen e saj nëpërmjet zhvillimit të tre pazgjedhjeve me 13 tetor 2019, zgjedhjet vendore, parlamentare dhe të presidentit nga populli. I vetmi lash që shëron vendin nga kjo krize thellë përfaqësimi dhe legitimiteti është vetëm respektimi i votës së lirë dhe direkte të të gjithë qytetarëve shqiptar dhe pranimi i verdiktit të tyre final nga të gjithë ne, u shpreh kreu i shtetit. Gjithashtu presidenti Meta siguroi Harris dhe delegacionin që shoqëronte se miqësia mes shqiptarëve dhe komunitetit hebreo-amerikan do të vazhdojë të forcohet dhe se bashkëpunimi ekonomik duhet të intensifikohet më tej. Nga ana e tij, Harris theksoi se misia tradicionale e Shqipërisë dhe e kombit hebreu është e eskalitur në kujtesën tonë kombëtare, jo vetëm për rolin fisnik të shqiptarëve në shpëtimin, mbrojtjen dhe strehimin e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore, por edhe për historitë tonë të ngjashme si dy popull që kanë vuajtur për gjatë shekujve të ekzistencës së tyre. Ne vim këtu me ndjenjën e mirënjohjes së përhershme për popullin shqiptar dhe do të jemi përjetësisht së bashku për të përballuar sfidat edhe në të ardhmen. Jemi gjithashtu të gatshëm të ofrojmë mbështetjen tonë për të rritur rolin e diasporës shqiptare në Shtetet e Bashkuara, me qëllim që të ndikojmë për çështjet shqiptare në politikën dhe administratën amerikane, u shpreh ndër të tjera drejtori ekzekutiv i delegacionit të Komitetit Hebreo-Amerikan.